Erdha sot unë Medine, nga Kosova me vllazni, me fal namaz afër teje, uj zemzemi du me pi. Me fal namaz afër teje, uj zemzemi du me pi. Sa dashni ka brënda meje, për ty ja Resul Allah, lumë që jam unë në vërteje, falem deri to Allah. Lumë që jam unë në vërteje, falem deri to Allah. O majta shumë i Allah, për ty syni jem poqa, t'jap selam, me lot në sy, po t'jap selam. Erdi dita me u largu, qka me i thang sa i zem në sime, po du me thone s'po du, mi më pafshim. Falenderojmë edhe një herë Ariana Gushin dhe Kreshnik Avdiun edhe për këtë interpretim të Ilahis. Faleminderit, mund t'i përcjellim.